Sezoni turistik për Bashkinë Shkodër është mbyllur me një rritje prej rreth 30% krahasuar me vitin e kaluar. Këto e ka bërë të ditur drejtori i turizmit në Bashkinë Shkodër Renato Lumçi, i cili thekson se synimi është që ky trend pozitiv të ruhet edhe pse jo, të shënojë një rritje edhe më të madhe gjatë vitit 2026 për t'u përgjigjur sa më mirë nevojave dhe kërkesave në rritje të turizmit. Ulmimi i sezonit të verës ka qenë rreth 30% më mirë se viti kaluar. Pretendojmë që të paktën të mbajmë të përqindje rritjet edhe për vitin 2026. Jemi në gatishmëri për të organizuar më shumë aktivitete, për të qenë më afër nevojave dhe kërkesave të turistëve në bashkëpunim me gjithë aktorët turistik që Shkodra ka. Sipas Lumçit, ndër destinacionet më të frekuentuara vijojnë të mbeten qyteti i Shkodrës dhe Kalaja Rozafes, por pas një diskutim në krye të listës renditet fshati turistik i Thethit, të cilin ai e cilëson si një diamant të vërtetë të Shqipërisë. Është qyteti që kulmon me Kalan edhe pika turistike dhe Shirokën. Pa diskutim, Thethi është një ndër diamantet e Shqipërisë, me rënien e Dëborës këto ditët e fundit. Ka një panoramë të mrekullueshme që është frekuentuar së shumti edhe nga gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë. Ndërkohë vihet re se turizmi në Shkodër po shtrihet gjithnjë më shumë gjatë gjithë vitit, duke u kthyer në një sektor të çndrueshëm ekonomik. Kjo ka ndikuar pozitivisht në aktivitetin e bareve, restoranteve, hoteleve, agjencive turistike, transportit dhe njësive të tjera që ofrojnë produkte dhe shërbime turistike.